Po në fakt janë antarë të PD-s cilët po e presin ish kryeministrin, cili sapo ka mbritur në Hotel Olimpik, janë të ulur në sallën ku do të zhvillojë dhe zoti Berisha aktivitetin. Mes këtyre grave, burrave, trive të lirë dhe të vendosur për të marrë një mision të ri historik për demokracinë dhe kombin shqiptar. Rasta i Berisha! Pos komunista! Pos Luli Plera! Thank you.